Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidentja e vendit Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti, ministri i mbrojtjes Armen Mehaj dhe komandanti i FZK-s General Lejtnant Rahman Rama vizitojnë ushtarët të cilët po marrin pjesë në ushtrimin Defender Europe 21. Pas përfundimit të ushtrimit Defender Europe, presidentja Osmani dhe kryeministri Kurti do t'u adresohen ushtarëve. E për të marrë më shumë informacione lidhur me këtë ushtrim në litët drejt për drejt, kemi kolegun ton Besian Bea. Përshëndetje, Besian. Përshëndetje, apo më dëgjoni? Po, cilat janë të rejat nga vizita e presidentës Osmani dhe kryeministrit Kurti në FSK? Realisht ne gjendemi këtu në kazermën e forcës dhe sigurisë së Kosovës, e cila gjendet në aeroportin e komunës së Gjakovës. Realisht këtu kemi mbetur për momentin vetëm ne mediat, për shkak që kryeministri Kurti, presidenti Osmani, ministri i mbrojtjes zoti Mehaj, zyrtarë të ndryshëm pra të ministrisë së mbrojtjes tashmë kanë marrë rrugë për te vendi që njihet si baba i botës, aty ku pra tash e dy javë kanë filluar stërvitjet, njëra prej stërvitjeve më të mëdha të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e njohur si Defender 2021. Jemi vetëm ne mediat, për arsye edhe pse në fillim nashtë në plaqët do të kemi mundësi dhe qasje që të kemi realisht pamje dhe filmimeve të përmbyllis së tyre stërvitjeve në vendin që njëtë si të baba i bokës. Në fund na u tha që nuk do të kemi të drejt, arsyet nuk i dim, por që do të ketë letemi pas gjithsaj të lëvije që është krijuar këtu, do të kemi një lloj konference në një vend që të quajtur Dev, pra ku do të përmbyllet zyrtarisht stërvitja me emrin Defender 2021. E dim pra që në këtë stërvitje po marrin pjesë mbi 330 pjesëtar të ushtrisë sonë, të cilët realisht një numër i tyre kanë kryer këtë stërvitje edhe në shtetin kroat, kurse një pjesë tjetër pra në shtetin shqiptar. Të planeshëm në orët e para plot të mëngjesit të sotëm ishte kryeministri Kurti, cili realisht erdhi shoqëruar nga zonja Osmani, dhe ku unë janë nga afër pra me letemi teknikisht se si ka shkuar stërvitja, por që edhe në atë pjesë neve na është lejuar shumë shkurt që të kemi pamje. Ata u larguan dhe vazhduan rrugën për atje, ne ende jemi këtu dhe po presim pra që tek pastaj të vazhdojmë tek vendi që njihet si Dev, pra ku do të jetë një lloj ceremonie dhe ku pritet që ushtarëve t'ju drejtohen edhe zonja Osmani por edhe zotri Kurti. Kjo stërvitje pra ka nisur tash e dy javë, është njëra nga stërvitjet më të mëdha që ushtria jone kryen në bashkëpunim me ushtrinë e Amerikës. Është hera e parë që ne marrim pjesë realisht dhe që ushtrime të tilla kryen në vendin tonë. Nuk do të mund pra dhe temi që publiku t'i ofrojmë për momentin pamje, për arsye se çdo gjë po zhvillohet me një farë amullie dhe nuk e dim realisht se as kemi pamje të stërvitjeve dhe as nuk e dim pra se nëse do të nau lejohet të marrim pamje të ndryshme, por për momentin kaq mund themi është sot është dita e fundit pra që kjo stërvitje merr fund dhe për këtë arsye pra këtu në vend pra ishin edhe shefi i qeverisë Kurti dhe presidentja vendit zonja Osmani. Në krinë fundë doja pa që t'ju kërëm fare shikuese për shka që për bëjmë këtë lidhë në këtë formë për arsye se ku të teknike dhe vendi ku jemi pa kemi rjetë të mjaftueshë. Shtu që në qëse keni ndë një pyetje kas për momentin dhe shpresoj që të kemi mundësi pra në lidhë të tjera, në shka të kemi edhe pa mjë dhe të kemi për mu të më shumë, pasi që dhe më ta ka që është ta jeshtë fardinë. Po, Besian, në vetëm të falenderoj për gjitha këto informacione dhe urojmë që ti siguroni në një mënyrë pamjet nga ushtrimi Defender dhe vizita e presidentës vendit Vjosa Osmani dhe kryeministrit ton atje. Ne vazhdojmë me lajmet. Sot mbahet konferenca e 5 për ecurinë e çështjes kundër Hysni Gucatit dhe Nasim Aradinajt. Kështu ka bërë të ditur zyra e prokurorit të specializuar të Kosovës. Më 25 shtator 2020, Gucati dhe Aradinaj u arrestuan si të dyshuar nga zyra e prokurorit të specializuar me mbështetjen e Uleksit dhe policisë Kosovës dhe u transferuan në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë.
Mbi 26.000 nxënës të klasave të nënta janë nënshtruar testit të arritshmërisë. Testi ka 100 pyetje ku përfshihen lëndët e gjuhës shqipe, gjuhë angleze, matematikë dhe pyetje nga shkencat shoqërore dhe ato natyrore. Këtë herë nuk do të ketë kriter kalimi, por pikët e mbledhura do t'ju shërbejnë nxënësve që të orientohen për në shkollimin e mesëm. Ky test po mbahet në 155 qendra testimi në nivel vendi e ku për monitorimin e mbarvajtjes së këtij procesi janë të angazhuar mbi 2000 administrator. Ministria e Arsimit ka njoftuar se rezultatet pritet të shpallen më 7 qershor. Vazhdojmë me lajme të tjera. Në Kosovë ka arritur kontingjenti i ri i donacionit me vaksina nga Alianca COVAX. Lajmi është konfirmuar nga Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet një komunikate për media, që nga arritja e dozave të para nga Bashkimi Evropian për Ballkanin Perëndimor, ekipet e vaksinimit në të gjithë vendin kanë vaksinuar grupet prioritare dhe qytetarët me sëmundje kronike, siç përcaktohet në planin shtetëror të vaksinimit. Aktualisht në vendin ton janë 2900 87 raste aktive me COVID-19. Kaloj me një kronik nga rajoni Gjilanit. Atje jetojnë mira shqiptar të zhvendosur nga Lugina e Preshevës gjatë luftës në Kosovë dhe asaj në Lugin. Shumica nuk kanë në shtetësi të Kosovës e as të Serbisë, pasi kjo e fundit i ka fshirë nga regjistri civil. Në vend lindje nuk mund të shkojnë pas janë mshirë nga regjistrat shtetëror të Serbisë, ndërsa në Gjilane e Gjetiu në për Kosovë jetojnë të paregjistruar në administrat dhe jetojnë pa dokumente personale. E rrjedhimisht mira banon nga Lugina e Preshevës nuk mund të shfrytëzojnë përfitimet që sjell Republika e Kosovës. Për të bosh shtetase e Kosovës, ta kanë dokumenti, tani vazhdojnë me sociale me kësi farë punash. Bashkëkombës nga Mërgata dhe ata me kushte më të mira dhe human e ndihmojnë familjen Musliu, ndërsa kryefamiliari të vetmen mundësi pune e ka mbledhjen e kanaqeve dhe metalit të vjetra. Që 11 vjetë, u da njëmë, se kom po. Omë të ratë, co honës, po në atë më shpegohu të shkoku i dokumenteve, su po dalë. Vesh më kunë dalë edhe në herë të shokë. Rreth 7.000 banor të komunës e Bujanocit jetojnë në Gjilan dhe nuk kanë dokumente personale, thot Kushtrim Ajvazi nga shoqata Vatra. I pamundsohet dhe më thonë shkollimi aty në fëmijëve, se nuk mund është me kry testin e maturës, ta që e kemë ofër, pa pas një dokument identifikimi, pa pas një fotografi me ditë kush jeti. Së në me thonë një kushtrimi, për realisht dhe më thonë në veç me fjallë, se nuk kanë dokument me të dëshmu, se nuk mund me marë, asë Kosovë, asë Serbi. Këto shtetorë kanë me, dhe më thonë, në mshirën e fatit. Kur shef familje me gjendje të rëndë sociale nuk marrin ndihma sociale me që baza e të dhënave nuk ka mundson pa numër personal dhe nuk mund ta trajtosh, kjo është e tmerrshme, thot Mursel Zymberi nga Drejtoria Komunale për Mirëqenie Sociale në Gjilan. A së shqiptar edhe aje? A së është banori këti vendit a? Edhe ta shë shef shteti që që i diskriminon këta njerëz. 21 vjetë pas luftës të mos pajisën këta njerëz me dokumentacion identiteti, kjo është që do të me pranu që shteti jonë ka ma higar me këta njerës. Që nga pas lufta mira shqiptar u shpërngullën nga Lugina e Preshevës, kryesisht nga Malësia e Bujanocit dhe Karadaku i Preshevës, si pasoj e represionit nga policia e ushtria serbe, shumë nga këta shqiptar e kanë të pamundur këthimin në vendlindje, pasi autoritetet serbe i kanë fshirë nga regjistri duke o pamundësuar marrin dokumenteve personale. Në qendrën e paraburgimit në Prishtinë, brëm është parandaluar futja e substancave narkotike. Sipas një njoftimi për media të shërbimit korrektues të Kosovës, brëm rreth orës 19:00 në kohën e dorëzim pranimit të detyrës, gjatë kontrollit dhe bastisjes së stafit në trupin e oficerit korrektues VÇ, është gjetur lëndë e dyshuar narkotike. Lidhur me rastin është njoftuar njësiti antidrogi policisë së Kosovës, i cili ka dalë në vendin e ngjarjes ku ka konfiskuar lëndën e dyshuar narkotike. Ndaj zyrtarit korrektues të dyshuar është ndërmarrë masa e suspendimit nga vendi punës dhe menjëherë është iniciuar procedure brendshme disiplinore. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.